jemi në fshatin Pirg. Ah, Pirgu. Ti di që unë... Ke një lidhje nga Pirgu, ti e di. Origjinën e largët... Jo vetëm nga Pirgu, po s'ka njëri që se takoj nga gjithë ato rrethina gjithonë, unë jam kushuriri i parë i saj mirit, do ta dish. Në disa kushuri njeni. Po, pra, pa, shu jemi në fshatin, një derë e madhe. Në fakt që sëria e zonjës është gjyqja. Gjyqja, shyqyri e lamqe. Që fletë për dy nipat e saj. Tashmë të braktisur nga nëna biologjike. Iku, thotë, thjesht iku një moment. Iku, edhe kryoj një familje tjetër ande. Pasha zotë nuk e kuptoj të thotë. Kuptoj në këtë vënd shpifje, intriga, për vota, për klikime, sajesa, inate, qa nuk kuptoj në këtë vënd gjitha? Pra ato janë 6 dhe 4 sot, ka 2 vite, pra kanë qënë 4 dhe 2 vjeqë. I ka praktisur nëna. Ka 2 vjeqë që i ka praktisur nëna biologike, pse? Jo në pa mundësi për të rritur, ose ku diun shfar tjetë, ose probleme psikikoje, po thjesht krijoj një familje tjetër. Dhe këto dy fëmijë, i la. Ti mbaj e tha ish bashorti atje, kupton apo jo. Asë nuk i shef, asë nuk i takon. Kur mendoj që disave i jepë zoti mundësin të bën prinder dhe ca të tjerëve, jo, që përpëliten për të pasur një fëmijë, qëfar gjithë. Trishtimi mall. Hapi i parë. Ju përshëndes nga fshati Pirg i bashkisë së Maliqit, do të shkojmë për të takuar me zonjën Shyqyrie Lamçe, që në fakt në këto orar po merr fëmijët nga shkolla. Janë 4 dhe 6 vjeç. Këta dy fëmijë për fat të keq, para 2 vitesh janë braktisur nga nëna e tyre. E sot vijojnë të jenë në një situatë problematike për shkak se vendimi i gjykatës i zgjidhjes së martesës nuk është zbardhur ende. Ju jeni gjyshja e fëmijëve. Çfarë ka ndodhur? Ashtu e patarsyeshme ajo. Është martuar, shkon jetën e saj, kaq. Mos si bim. Sa kohë ka që është larguar dhe nuk ka asnjë kontakt me fëmijët? Që datën 20 mars, ben 2 vjet. Djali juaj është drejtuar gjykatës për zgjidhjen e martesës. Çfarë ka vendosur gjykata e Korçës? Ndavi. Kur? Në 1 vjetor. E na tha për 15 ditë do t'u vijë letra në vendimi thënë në Pirg tha edhe mbaron kjo punë. Juve për çfarë ju duhet ky vendim gjykate i zbardhur në mënyrë që çfarë të përfitoni? Për fëmijët, për përkraje. Ta shtëpia atë në komunët edhe të më japin atë asistencë për fëmijët. Ndërkohë, sot të ardhurat në këtë familje nga kush vijnë? Vetëm djali punon. Privat kështu, kush e merr? Kush ka punën? Në të zezë. Në të zezë. Zonja ish bashortje tashmë, apo akoma nuk mund të quajmë ish, sepse akoma nuk është legjitimuar, si thuash, vendimi, nuk ka asnjë lloj kontakti me fëmijët? Jo. As me juve? Jo, as me. As me djalin, tuaj, pra me ish bashortje në sa? Jo, as një lloj gjeje. Numërin ja kemi dhenë të jemës, timin dhe, po jo. Do më thuash pak, jeni rasti vetëm që kanë kaluar më shumë se 3 muaj dhe nuk keni marrë dot vendimin e zbardhur, apo keni dëgjuar dhe rastet të tjera këtu në zonë që vonon që të zbardhë? Një kushëriri tonë këtu, 6 vjetë, edhe vajta unë e pyta këtë të në posta, thash o gjirëgji, mos ka erdhur Klajdi Lamçe, thash një këshu, jo, kam një Lamçe, thash e gjyrie. E hapi, ishte ky, po ky ka 6 vjetë që është tarë, e i erdi tashi, thash unë po të prez 6 vjetë, ja, 2 vjetë. Ikën 2 vjetë, që ata gjuna janë fëmi. Në fakt, Dominika ta shi ka bërë një intervist, ca pyet je këshu të vogla fëminore me fëmijët, për të kuptuar sa të pafajshëm janë të shkretet, kupton, u ka qëlluar një nën që çuditërisht, Zoti thot, për të qenë unë kudo dërgova nënat, për dashurin që ajo të regon për fëmijën e saj. Thot, kur jeni duke u falë, ndërpritën një falë, thot, se të ka marë nona në telefon, se është e shenët, është non, e një non që i praktisë mirë, ka dhe kështu mërë, pa tjetër. Kloçka, me i marë i zokë, qitë sytë, Arusha, me i marë klyshin të therë, të ha, të vretë, se të përtherë, nuk therë për të ha. Qeni... Jo, nuk të ha, të pëndë copash dhe të jepë të klyshin që të ha. Po, e të jetë ke klyshin. Një njëri, një... Ore, ajo më këtë një mi probleme, po të braktisësh fëmijët, subhanallah. Ndigjeni pak. Duket komplimentuar si një gjyshe e mirë, që gjyshet janë të gjitha të mira.
Si a bëni, do më thënë, sa vështërsi keni. Ne ju shëgjëruam nga momenti marjes e fëmive nga shkolla, tani si është rituali një gjyshe që duhet të rrisi dy fëmi që relativisht janë të vegjër? Po, si të të them, me gjithë fuqinë e shpirtit, do t'i rritë ta fëmi sa ta kemë shpirtin. Kanë kërkesa, kanë vështërsi? E po, fëmi, ja, ati kam një stavë me shorupka. Fëmi janë, këte e ka me bajam, këte e ka me sinozit. Këtu flini? Këtu. Si isa jojnë? Ja, këtu divan e si e këtu e. Edhe fle bashkë me dy cunë? Bashkë, bashkë, me të ty. Franki, Enkelio. Jenë klas parë? Aha. Qëfar mësonë më shumë të shkolla? Avetari. Të ka marrë malli për mamin? Ja. Pse? E mba mund kur e ke takuar mamin për herë të fundit? Jo. Të ka marrë malli për mamin? Jo. E priste kuj malli, e priste gjyshen të vinte. Kuj është më shumë. O nënë dhe ato vija jo. Po. E din vetë, nuk mundet të them që. Unë nuk janë dalosh. Ajo i ka fëmijët e saj. E kundërshtoni nënën apo e dëgjoni më shumë? E dëgjoni. Bravo. Po ti? Po. E dëgjon nënën? Bën çfarë thot nëna? Jo. Pse e kundërshton ndonjëherë? Nuk pranon, ë? Do lej ka fëmijë. Opa. No. Opa. Forca, të mësoni në shkollë dhe të bëheni çuna të mirë. Dakor? Mhm. Fëmijë të vegjël që kredit që qatë... Nese, vajtëm ke njësia Dominika Baraktari, vajtëm ke njësia administrative Pirk. Për të pyetur, ore, si figuron, zotëria? Sigurisht që figuron i martuar. Akoma nuk të zbardhët vendimi i gjyqit, që ky na dashka të zbardhët, brënda ku gjusat edhe për ju të tjerët. Gjyqi ka marë fund. Janë caktuar tjatit, është vetëm një dokument, një letër. E, pa që që ka i letër, më një letër e zbardhur. E, pa ja se këshu e bëni ju, më një letër, një letër. Po dhe pse do një të zbardhur, së është e zbardhur vetë, më vëtë vëni një firmë. Jo, mërë jo, se ja këshu janë sa njërë si për nëote dhe nuk janë pak në këtë vënd. Qa të dhëmë këtu? Qa është? A që është? Qa është? Lëngu i tëmësit. Lëngu i tëmësit, më dhëmë këtu nga njerë kur për një. Po jo, problemi është këtu. Që duke folur t'i kështu, Claudia, Florida dhe jo vetëm, së saka si Claudia, Florida në të dhëmë, në ndojnë që, a, ma një vendim gjyqi, pëse, a, jo, pra, jo, se ju që rolepsh kë, se sot një vendim gjyqi. Përse, kërë janë atrove, o përdem gjyqi është bërë, zbardhje mërë të merit letra, që filan gjyqi ka dalë me këtë, ka që që ta ketë letë. Si ma di zbardhje t'i mua, dhe po... E di pra futët dhe një kovë me kandegjina dhe lije të torë. Për dhe zbardhe, qaqafë. E po, qentrot. Qentroja, se vendimi gjykatës do kë për 6 vjeti ka ardhë një komëshiju të vetë. Sa që kollaj se do një seshten e doj qik e ekure, që për një drejtë. E pra, e me gjitha të, e pur si move, tha Galileo. Në lata është i do t'i dali nënës, kjo zbardhja, dhe do vazhdoj me 6 vjetë, do vjetë dhe i kene, e kuptonë? Jeni qeni, bëjni të dyja matë rasta. Dijeni pak vazhdimin. Ndërsa radhës e stop është në njësinë administrative Pirk të bashkisë Malishit, jam së bashku me punojësën e gjendjes civile. Martinela Thanasi. Dhe administratorën shoqëror. Marinela Pere. Dy Marinela për të na dhënë dy informacione të shkurtra dhe të sakta dhe të qarta. Në lidhje me rastin e Klajdit, Klajdi Lamçë dhe fëmijëve të tij. Në fakt, ne interesojemi të dinë nëse në gjendje civile është administruar vendimi i zgjidhjes së martesës së zotit Klajdit? Atëherë, në sistemi kombëtar të gjendje civile, Klajdi Lamçë akoma ekziston i martuar, sepse akoma nuk ka ardhur një formë prerë zgjidhjes së martesës. Zgjidhja e martesës, ndryshimi i statusit të zgjidhjes së martesës bëhet vetëm kur vjen divorci në formë të prerë nga gjykata kortë. Në të kundërt, ne nuk mund të bëjmë asnjë pasqyrim në gjendje civile. E qartë, në këto kushte ku familja e Klajdit, pra në realitet janë vetëm 3, është ai bashkë me 2 fëmijët, por në dokumenta janë 4. Çfarë disavantazhesh ka për këtë familje ose për babain dhe 2 fëmijë? Po, atëherë ne jemi njohur me rastin që në filles, në që në momentin që fëmijët janë braktisur nga nëna e tyre, kemi mundur në ato momente familja është trajtuar me ndihmë ekonomike, por duke qenë se zonja i ka braktisur dhe nuk jeton më, domethënë vendbanimi i saj nuk është më në njësi pikë vend qëndrimi, më saktë se vendbanimi
si vend bani më është në Pirk. Dhe në që në këto moment, ajo nuk ka shkuar të firmos të këzura e punës dhe rrjedhimisht dhe ligjërisht gjithashtu është ndërprerë ndihma ekonomike. Në këto kushte ne kemi ndihmuar fëmijët bashkë me punonjës social dhe me mbështetjen e bashkisë Maliq, me pako ushqimore, me veshmbathje ajsa kemi pasur mundësi. Prindrit e Klajdit trajtohen me ndihmë ekonomike, mirë po duke qenë se ai rezulton akoma i martuar, nuk kemi një mundësi që ati t'i bëjmë një riaplikim në sistemin e ndihmës ekonomike, sepse rrjedhimisht duhet edhe bashortja që të firmosit e këzyra e punës. Deri në këto momente, i vetmi disavantazh është që ne nuk kemi mundësi t'i bëjmë riaplikimin e ndihmës ekonomike dhe ai të ndihmohet financiarisht fëmijët e tij, domethënë. E qartë. Okej, zonja, ju falenderoj. Faleminderit juve. Pra, çifti tashmë i ndar me vendim gjykate po të pasbardhur në njësinë administrative Pirg, figuron i bashkuar. Për këtë arsye, babai që ka fëmijë tashmë në ngarkim nga gjyqi, nuk mund të aplikoj as për ndihmë ekonomike, as për ndihmë sociale, as për përkraje të tilla, as për asgjë, sepse thotë jo zotëri ti e çift, puno vet, puno gruaja, ku diun tjetër, tjetri. Megjithëse gjithë shati e di tashmë e di gjithë Shqipëria që zonja ka praktikuar fëmijët e babai ka i vetëm me nënën e tij po i mban. Pra me gjyshen, nipin dhe dy niprit, po ja që nuk zbaret. Po si ja vështirësoni jetën më shumë se çka kanë të vështirë. Tani është Eglantina Mikani. Është gjyqtare që duhet bëj zbardhjen e vendimit. Kanë kaluar vetëm 3 muaj e gjysa 4. Po ja 5. Po çrëndsi ka dhe 2 të kanë kaluar. Po ja 7 muaj, e kupton? Se ka 6 vjet ai tjetri. Ne jemi mirë për momentin. Jemi mirë shumë. A fati është 40 ditë. Ja, po tash që the afatin ti, tash i thot Eglantina, "E më marrë të keq më marrë." Ato shikom do ta. Ose çova 40 muaj. Ah, ju bravo. As bardhin këto vendime më bëri. Ndijeni pak, ndijeni. Avokat, le të përsërisim edhe një herë, për të disatën herë në emisionin Stop. Çfarë parashikon legjislacioni shqiptar përse përket zbardhjes së vendimeve në momentin që gjykata është shprehur apo procesi gjyqësor në një shkallë ka mbaruar? Po, në referuar kodit procedurës civile dhe në 308 ti, gjykata ka një afat maksimal për të zbardhur vendimin, të arsyetuar në 40 ditë. Nëse nuk zbardhet për 40 ditë, atëherë quhet i shkelur afati që ka përcaktuar në 308 kodit procedurës civile. Në datën 1 dhjetor 2023, pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Korçë me gjyqtare Eglantina Mikani, ku palët kanë qenë Klajdi dhe Angela Lamçe, është bërë dhe zgjidhja e martesës. Është dhënë vendimi për zgjidhje e martesës ku fëmijët janë lënë në kujdestari të babait, e ndërkohë nëna nga ana tjetër ka të drejtën që t'i takojë dhe të paguajë pensionin ushqimor. Por për fat të keq, nëna ka më shumë se 2 vite që i ka braktisur të dy djemtë e saj. Arsyeja pse ne dërguam pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Korçë të infiltruarin ton është për të kuptuar se përse nuk është zbardhur ende vendimi i 1 dhjetorit 2023. Dhe përgjigja është kjo. Tani komunikova me sekretarin e gjykatës. Atë që keni ju me zbatë të në fundi që vërteton që çështja është gjithë. Në të aspetojt vendimi, vendimarja e gjyqtarës, ju komunikojt pande dhe pasaj të një kushe i vendim e formën e prejtë. Ti komunikojt në banesë në moment që dojtë gati vendimi. Edhe ne si Stop kërkuam të dim se përse gjyqtarja e gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Korçë, zonja Eglantina Mikani, nuk e ka zbardhur ende vendimin e ndarjes apo të zgjidhjes së martesës mes Klajdi dhe Angela Lamçe. E në fakt na thuaj që duhet ta lëmë me shkrim kërkesën tonë, por refuzojmë, pasi ne po mendojmë që kjo kohë që gjyqtarja duhet i përgjigjet emisionit Stop, le të shërbejë si kohë e vënë në dispozicion në mënyrë që të bëhet zbardhja e vendimit të ndarjes së Klajdi dhe Angela Lamçe. Shihemi pas pak, kupton apo jo, hajde. 067-220-88-88 denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.